Një ditë pasi ngriti problematike në burgu të Zaharis, ku vojti dënim për 36 muaj, në shtëpinë e Sulejman Dervishit telefonoi presidenti Ilir Meta, i cili ishte njohur me historinë e 30 vjeçarit nga mediat dhe ndihmoi për lirimin e tij. Sulejman ishte invalid i grupit të parë, pasi gjymtyrë funksionale dhe pas përfundimit të lejes, ai do të kthehej përsëri në burgun e sigurisë së lartë në Zaharit të Krujës. Gjykata e Krujës me një seancë për shpejtuar e nxori nga burgu. Prej 6 muajsh që ka dalë nga burgu, ai ka përfituar vetëm një muaj këmb ndërsa vijojnë zvarritjet burokratike. Ndërkaq shteti i ka ndërprer kembin pasi është dënuar dhe për këtë ai është drejtuar gjykatës. I detyruar nga rrethana, dervishi nuk ka asnjë mundësi për të kryer asnjë prej shërbimeve personale, as fiziologjike, çka do të thotë se është i paaft dhe i duhet 24 orë në ditë të jetën kujdestari në një kujdestari. Në burg ka humbur shikimin edhe njëri sy për shkak se nga kushtet e këqija, sëmundjet e tij janë shtuar dhe diabeti. Burgu është në gjendje katastrofë. Mungesa e ilaçeve të ushqimit të përshtatshëm për personat që janë me aftësi të kufizueme dhe mënyrat trajtimet nga mosh njerëzore aty ndodhin. Ka ndodhur dhe po ndodhin aktualisht. Nuk ka ndryshuar asnjë gjë. Përveç përgjegjësimit të gjendjes fizike, morale dhe financiare, ekonomike as jo tjetër. Diabeti ka shkuar deri në 350-370. Është i problem që se kam pas, më shkriu gjatë qëndrimit në burg. Gjendja e tij shëndetësore është shumë e rëndë dhe tani e kërkon drejtësi. Jam drejtuar gjykatës për arsye të diskriminimit dhe të kembit që kam 3 vjet e ca mungesa që isha në institucion, nuk mi kanë dhënë pagesën e invaliditetit. Dervishi ka dalë prej muajsh nga burgu për traumat të cilin jeton është ende shumë e madhe. Ai pohon se në burgun e Zaharis ka parë ferrën mbi tokë. Dhe si pas ti brenda burgu, çdo ditë ka dhunë nga anët të dënuarve. Çështjen e keq trajtimit e tij në burg e ka dërguar dhe në institucionet e të drejtave të njeriut, të cilët kanë dalë me vërejtje për burgun e Zaharis.